Ish zëvendës ministri Rusi mbrojtjes është arrestuar sot nga administrata e Putin në episodin më të fundit të asaj që duket si një fushat kundër abuzimeve në elitën e ushtrisë së vendit ose zyrtarve të lidhur me ish-ministrin e mbrojtjes Sergei Shoigu. Ish zëvendës ministri Pavel Popov përballet me deri në 10 vjet burg nëse provohen akuzat e mashtrimit, njoftojnë mediat ruse, të cilat raportojnë se paraburgimi fillestar është saktuar deri më 29 tetor. Çështja kundër Popov lidhet me aktivitetet e biznesit në një impian të kontestuar ushtarak pranë Moskës, që është quajtur më parë nga mediat Parku i Lodrave të ushtrisë ruse, duke ju referuar abuzimeve. Parku i Patriotëve ka qenë në fakt një projekt i nisur nga ish-ministri i mbrojtjes Sergei Shoigu me qëllim frymëzimin apo indoktrinimin e të rinjve me armatimet dhe pajisjet ushtarake sovjetike e ruse. Në të kishte poligon, baza erore, muzeume ushtarake dhe një kishë për forcat e armatosura të dekoruar me mozaik të ushtarakëve ruse sovjetik. Por kohët e fundit, impianti ishte vënë në vëmendje të mediave për abuzime financiare nga zyrtarët. Popov bëhet figura e tretë e lartë e ushtrisë muajt e fundit, që akuzohet me akuzë përvetësimi, rrëshfetja e abuzimi, pas zëvendës ministrit Timov Ivanov dhe të tjereve që po ndalohen pas zëvendësimit nga Putin të kreut të mbrojtjes Shoigu.